komunikuarçi duke filluar që nga ky moment ka vetëm 13 minuta kohë. Është Elisa? Mirëmëngjes. Është. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. 13 minuta. Gozet Arlind, kam pranë Flora Gjemani Baba, sepse sot do të flasim për bukurit e ralla dhe të shumta natyrore që ka Shqipëria. Flora, faleminderit që je këtu. Faleminderit që më ftove sërish. Është kënaqësi shumë e madhe të flasësh për turizmin, sidomos për pikat e bukura dhe të ralla, ashtu si thatë ju, të Shqipërisë, sepse në fakt kemi shumë, kemi aq shumë sa as vetë nuk e dim. Dhe duke qenë se janë kryesisht vendet pas zbuluara dhe pikat pas zbuluara, është sigurisht e nevojshme që të flasësh për këto vende, sidomos një pjesë e jona që për qëllime pune dhe për arsye profesioni i takon që ti prek këto vende nga afër. Kështu që në fillim do t'i përgëzoja qoftë edhe si televizion, sepse po i prekni pak shumë shpesh, po themi, këtë pjesën e turizmit pas zbuluar ose asaj që duhet frekuentuar në Shqipëri, pse jo. Bile, unë do të guxoja të shkoja ca më larg, sepse do thosha që nuk do ishte keq sikur agjencitë e udhëtimeve ato shqiptare të organizonin paketa turistike ashtu siç organizojnë paketa turistike për udhëtimet jashtë Shqipërisë, dhe të organizonin edhe paketa turistike në udhëtimet brenda Shqipërisë, siç edhe në fakt ka ndodhur ose ka filluar të ndodhë, por në ritme shumë të vogla, në ritme shumë të ulta, pra, po të marrësh parasysh që Shqipëria është vërtet 28.000 kilometra katrore, po kur vjen puna për të zbuluar vendet bukura, ajo është vërtet e madhe, sepse është kryesisht e pazbuluar, sidomos në vendet ku nuk ka patur ose nuk ka aktualisht një infrastrukturë shumë të mirë rrugore. Ato janë edhe vendet më të bukura në fakt. Ato që nuk janë shumë të zhvilluar. Në fakt, do flasim pak më vonë edhe për organizimet ose guidat e ndryshme që bëhen për të zbuluar vende të ndryshme dhe sa efektive janë ato, por të ndalemi pak tek njohja e natyrës dhe njohja e këtyre bukurive të rralla natyrore, do të vërtet jep një satisfaksion në vetvete. Ju vetë që jeni prekur gjatë kësaj periudhe që ne nuk kemi mundur dot të kontaktojmë, cilat janë bukuritë, le të themi, të këtyre dy muajve të fundit që ti vetë ke prekur, ke shkruar edhe i ke publikuar? Shiko, e para nuk mund të flasim dot thjesht për këta dy muajt e fundit, sepse ne jemi një grup njerëzish, pra, që punojmë në këtë fushë dhe që jemi vazhdimisht në lëvizje, që do të thotë edhe në këto vende ku kemi qenë këto dy muaj që nuk kemi parë, kemi qenë edhe shumë herë të tjera, pikërisht për këtë arsye, pra për t'i bërë sa më zbulueshme. Por megjithatë, unë do thosha që kjo periudhë, pra kjo stin, rekomandon akoma natyrën. Jemi ende, edhe koha e tregon që jemi ende në një stind të paqëndrueshme pranverore, pra jemi rreth fundit pranverës, kështu që vazhdojmë që të jemi të lidhur me natyrën edhe vazhdojmë që të frekuentojmë pikërisht këto vende. Më tepër se sa vende, të cilat për shembull unë do merja gjithë vijën bregdetare shqiptare, duke filluar që lart nga Velipoja, e cila ka një rezervat të pasur natyror, pra Velipoja ndoshta njerëzit që e kanë dëgjuar si emër pushimesh e lidhin vetëm me detin edhe me atë rërën e mirë të zezë kurative që ajo ka. Por në fakt Velipoja është një shtrirje jashtëzakonshme që nga grykderdhja e bunës ku ofron peisazhe të mrekullueshme dhe vazhdon me rezervatin e saj natyror të pyjeve. Pastaj ka një lagunë shumë të pasur e cila është laguna e Vilunit edhe ajo ka një ndërtim natyror shumë të larmishëm, duke filluar pra që me ligatinat, me ato pjesët ujore që nuk qarkullojnë, që është pra në formën e kënetës. Ka një pyll të jashtëzakonshëm pisha shumë të dendur, ku nuk është prerë asnjë pemë, ku vazhdon të jetë pra dendësia e pyllit e mahnitshme, që vetëm për një piknik të thjeshtë ju mund të siguroni një ditë pushimi fantastike. Mund të zbresim pak më poshtë edhe të qëndrojmë po prapë në vazhdën e lagunave dhe zbresim në Lezhë ku ndodhet laguna e Kun Vajinit, që është prapë një mrekulli, është një nga rezervatet natyrore më të pasura të vendit, ku jo vetëm jetojnë me qindra gjallesa, të cilat janë migratore dhe jo migratore, për dëgjusin e thjesht po e shpjegojmë, janë zogj që shtektojnë dhe zogj që nuk shtektojnë, pra që rrinë aty gjithë vitin, dhe që larmia e këtyre gjallesave, duke filluar që me ato të ujit e deri me ato të ajrit, është e jashtëzakonshme.
të huajt që vizitojnë Shqipërinë kryesisht i rekomandojnë vetë këto vende si watching places, që do të thotë vende ku ti mund shkosh edhe thjesht vëzhgosh, pavarësisht se shqiptarët kanë qejf që ti vizitojnë këto vende edhe me një armë gjahu, sepse ju pëlqen që të gjuajnë. Jo gjithmonë kanë idenë se kur është sezoni i gjahut dhe për këtë për fat keq shpesh herë edhe dëmtojnë natyrën. Kjo ndodh shumë, sidomos në pjesën e lagunave. Zbresim pak më poshtë edhe shkojmë në jo në pjesën e Gjirit Lalit, ku dhe aty është Karaburuni, më fal, Kepi i Rodonit, i cili ofron peizazhe fantastike. Ndër të tjera aty mund të vizitoni edhe Kalan e Skënderbeut bashkë me manastirin që është pastaj pjesë e turizmit kulturor, por që ndërthuret shumë bukur në këtë rast me natyrën. Në fshatrat e Ishmit dhe të Rrushkullit mund bëhet turizëm familjar i mrekullueshëm edhe gjatë verës, pra me një shtëpi verore të marrë me qera o me një dhomë të dhënë nga banorët e zonës, ju mund të shioni pushime bio, pushime natyrore, nga ato që ndoshta shqiptarët nuk para i vlerësojnë shumë, sepse ne i kemi kaluar në përshije domatet e kopshtit, më thonjë za. Por, sërish dalim tek huaj që janë në fakt katalizatori më i mirë vlerësimi turizmit në Shqipëri, ata e vlerësojnë jashtë mase shumë të pjesë, pra të shijuarit e turizmit natyror, bio, etjere, etjere. Zbresim pak më poshtë edhe shkojmë në Divjak. Flasim gjithmonë për lagunat, sepse ndërkohë kemi kaluar gjithë vijën bregdetarët Kavajës, e cila është 37 km, dhe ka plazhet jashtëzakonshme. Rrugës pastaj për të vizituar kemi Kalane Bashtovës, që është diku në zonën e Kavajës. Në drejtim të saj është plazhi i Carinës, plazhi i Gjeneralit, që është edhe monument natyre, që është një nga plazhet më të bukura në Shqipëri, është një gjij i vogël me dy kepe, i cili siguron pushime edhe familjare, pra pushime të qeta, të pashqetësuara nga zhurma e tjerë e tjerë, por njëkohësisht edhe pushime të bukura, sepse komplekse turistike, të cilat për efekt publicitet nuk do t'i përmendim, kanë filluar të ofrojnë gjithçka në një hapësirë të vogël që do të thotë ty nuk të mungon asgjë nga ato që ti do që të shijosh për pushime. Pra duke filluar që nga plazhi i thjesht e deri tek shëtitjet me varka, ti mund dalësh gjuash peshk për amatorët e peshkimit, pra mund bësh gjithë shka që ka të bëjë, përveç asaj tradicionales det, plash, dhe rër dhe fjetje, që është absolutisht tre shtyllat e parat, cilat çdo biznes turistik i ofron që në fillim. Kështu që betëm në Divjak, është rezervati më i madh natyror që ka Shqipëria, pra është parku kombëtar i cili përfshin brenda edhe lagunën e Karavastas, ka ishullin e mrekullueshëm të pelikanëve, i cili është një qenie 6% e gjithë specieve të rrallat botës e cila rritet në Shqipëri. Pra, nëse ky pelikan i kaçurrel që fle në Divjak, rritet edhe në përbot, 6% e sasisë së pelikanëve që rriten në përbot jetojnë pikërisht në Karavasta. Pra, është një fakt i rrallë që dalim sërish tek thua e cilët e kanë vlerësuar. Parku i Divjakës është edhe zonë mbrojtur nga konventa e Ramsari. Këto pjesët e termave profesionale, po i themi për ata që janë të interesuar të din, pavarësisht se pushuesve të zakonshëm, ndoshta nuk u intereson shumë kjo pjesë dhe nuk është gjë e mirë, por gjithsesi Divjaka për shembull është një vend edhe natyror, por edhe bregdetar, cilin mund ta rekomandojmë shumë bukur për pushime familjare, të cilat mund kalohen pra shumë mirë në Divjak. Mund të kalojmë pak më poshtë edhe të zbresim në gjithë vijën bregdetare të Fierit, e cila nuk është shumë e zhvilluar, por që ka filluar të lëviz diçka, sepse janë rehabilituar mirë plazhet e Darzezës, që i takojnë pra pjesës grytderdjes lumit të Fierit. Dhe aty prap janë plazhe shumë të rekomanduara për familjarët, vënde pra, sepse brezi i rërës është shumë i gjërë, i pastër, i rekomandueshëm edhe nga ana mjekësore, jo vetëm thjesht nga ana e pushimeve. Kemi kaluar Fierin dhe kemi mbritur në Vlorë, në lagunën e Nartës, e cila është një lagunë që rekomandohet mjaft për ngjallat e saj. Mm-hmm. Në stinën kur ato rriten, janë vërtet të një shijeje të rrallë, të cilat pastaj shumë bukur mund të kombinohen edhe me verën e Nartës, dhe ajo është shumë e famshme e zonës. Artizanët e Nartës e kultivojnë këtë verë prej vitesh, edhe që
ajo ka marrë famë në gjithë Shqipërinë, pra për një litër verë narte. Të gjithë njerëzit e marrin rrugën deri në nart, pra për ta bler aty ku edhe ata nuk kanë dyshim se do të jetë pra manipuluar, siç mund të ndodhë me gjërat e tjera të rënda. Flor, kemi bër një udhëtim imagjinar shumë bukur. Madje edhe 3 minuta e gjysmë, edhe 2 minuta e gjysmë kemi në dispozicion, kështu që le të flasim pak, sepse ne shpesh kur vendosim për udhëtimet që do realizojmë fundjavave ose në koshtrirje më të gjatë, ne themi ku do preferojmë, plazhin apo malin në sezonet që i ndan, ndërkohë që nuk jemi shumë të interesuar për këtë turizmin kulturor që është disi më elitar. Atëherë, në fakt vera është shumë e rekomandueshme për të dyja, sepse e kemi theksuar edhe në programin paraardhës që në fakt për fat keq në pjesën e malit Shqipëria akoma nuk e ka luksin ose privilegjin që ti përdor malet e saj edhe në dimër kur atëherë kur është edhe më logjikshme dhe më normale, sepse rrugët bllokohen nga bora dhe ti nuk shkon dot në thedh për të bërë ski, fjala vjen. Ama ti mund të shkosh shumë bukur në thedh në Valbon, në gjithë pjesën e Alpeve shqiptare ose në pjesën e Juglindjes, mund të shkosh edhe gjatë verës ku është bukur, është freskë dhe natyra është harlisur mirë, domethënë sepse pjesa e pranverës së vonë i takon zhvillimit natyrës faktikisht në male, pra kur çdo gjë lulzon, çelsh, për të thënë, siç edhe ka ndodhur, jemi në mesin e majit, edhe nëse ju do bëni një udhtim në mal, është po aq bukur sa të bëni një udhtim edhe në det, sepse të dyja rekomandohen fort, por megjithatë unë mendoj që shqiptarët në raportin midis malit dhe detit vazhdojnë të zgjedhin detin, sepse është edhe më i logjikshëm. Ajo vapa gjithmonë presupozon që një të zhytur, një të freskuar në ujë dhe jam më mirë se sa që mund të jem në mal, sepse mali prap do t'i sugjeroj atë, o do shkojnë drejt turizmit dembel, pra do shkojnë, do flenë diku, mund të bëjnë maksimumi një shëtitje ose një ngrënje në natyrë dhe kaq, pra nuk janë akoma në stadin e të marit të çantave të shpinës, të veshurit të atleteve edhe të shëtitjes malit me këmbë. Që do thotë vazhdojmë akoma të jemi në turizmin e detit dhe të rërës. Për fat keq do thosha unë, sepse edhe ajo është një gjë e mirë, por mund të rekomandoje, pra mund të shfrytëzoj gjatë kohës që ti ke bërë diçka, një aktivitet. Ne do ta rekomandonim fort të pjesën aktive që do thotë nëse edhe shkoni në det, pra edhe sikur ti zgjidhni pushimet det, ka plot gjëra të tjera përveç volejbollit në rër apo një futbolli thjesht sajuar me ato portat me shkopa. Qoftë edhe sikur tani komplekse turistike ti kanë afruar këto. Kështu që deti është më i frekuentueshëm, por unë do ta rekomandoja fort me gjithë aktivitete. Tani ka plot aktivitete, kitesurf. Faleminderit, faleminderit. Tani ka publicitet. Faleminderit juve. Publicitet.